pas ndryshimeve demokratike të 1990-s është produkti kontributit të tij intelektual e profesional. Ka qenë drejtues i drejtorisë rajonale të monumenteve dhe muzeumeve të qytetit të Gjirokastrës. Në vitet 2014-2016 ushtroi detyrën e pedagogut të historisë antike në Universitetin e Gjirokastrës. Një nga detyrimet e tija, jo ligjore, por mbi të gjitha morale, si institucioni më i rëndësishëm jugor, është promovimi i librave dhe i botimeve. Në këtë kuadër dhe në këtë ditë të shëndruar për monumentet e kulturës, sot ne promovojmë një nga librat më të arrirë, do të thosha unë, në fushën e arkeologjisë, jo vetëm në rang rajonal, por edhe në rang kombëtar. Kjo për faktin sepse Lugina e Drinosit, sikur të dijes tashëm, është një nga luginat më të pasura arkeologjike të vendit tonë. Madje është një lugin e cila i ka paraprirë të gjithë shkrimit të historisë antike të Shqipërisë, sepse janë pikërisht këto gjurmët më të dukshme për të shkruajtur historinë e Shqipërisë të kësaj periudhe. Dhe në mungesën relative të dokumentave të shkruara, natyrisht që botimi i librit të Ladi Qiriaqit është një kontribut i jashtëzakonshëm. Natyrisht unë kam pasur fatin që ta njoh nga afër profesor Vladimir Qiriaqin. Dhe jo vetëm ta njoh, por dhe të punoj dhe të bashkëpunoj me të. Pavarësisht se ai punoi një kohë mjaft të shkurtër pranë universitetit ton, ai, duke qenë një njerëz vizionar, duke qenë një njerëz mendje hapur, ai na solli një frymë të re në departamentin e historisë dhe gjeografisë në Gjirokastër. Ai nuk ishte thjesht një arkeolog i pasionuar, por mbi të gjitha ai ishte një njeri i cili mbarte në vetvete vlerat të jashtëzakonshme shoqërore. Ladin do ta gjenim si një aktivist jo vetëm në fushën e shkencës, por ai ishte një aktivist edhe në rrafshin shoqëror. Nuk ishte fushë të veprimtarisë shoqërore të Gjirokastrës ku Ladi të mos jepte mendimin e tij, madje të debatonte. Por debatimet që bënte Ladi ishin debatime të cilat nuk vinin nga megalonomia, nuk vinin nga një ego e sëmur, por ai ishte i aftë të dëgjonte mendimin e tjetrit, ta kundërshtonte, ashtu siç ditë të kundërshtonte Ladi. Por Ladi mbi të gjitha, duke u larguar nga jeta në një kohë të parakoshme, na la një plagë shumë të thellë, jo vetëm në intelektualët, jo vetëm në institutin ton, universitetin ton, institucionin ton do të thosha, por edhe gjithë shoqërisë së Gjirokastrës. Natyrisht fjalë e tij na mungon në tëra drejtimet, sidomos edhe tek dashamirësia e madhe që kishte ai, sidomos për ngritjen e aeroportit. Nuk kishte bisedë që ai të mos e kapte të temë, të mos kungulte fort. Në çdo takim që ne kishim të rastishëm apo dhe të planifikuar për çështje të tjera të universitetit, ai nuk do të linte rast pa i përmendur dhe këtë fakt. Kjo tregonte atë dashuri që ai kishte për vendlindjen e tij. Tregonte atë përkushtim qytetar të jashtëzakonshëm. Kështu që promovimi i këtij libri për Ladi Qiriaqin është një homazh shumë i bukur. Unë nuk doja të flisja shumë e shumë për Ladin, por do të thosha edhe diçka tjetër, sepse pata mundësin të punohem me të. Ai me ardhin e tij në universitetin ton solli një frymë të re, sidomos në bashkëpunimin me studentët. Ladi pothuajse i zhduke ata kufit që ekzistojnë ndërmjet pedagogut dhe studentit. Ladi dinte të bashkëpunonte shumë afër me ta. Ladi dinte të aktivizonte ata. Ladi dinte të fuste dashurin për shkencën studentit. Ladi i donte studentët ashtu sikur se edhe fëmijët e tij. Unë do të vazhdoja të flisja shumë gjatë për të, por mendoj që me kaq, mendoj se kapa disa aspekte të jetës dhe veprimtarisë së Ladit. Libri i tij është një libër i jashtëzakonshëm, i libër shumë i bukur, siç e thash, dhe një kontribut i jashtëzakonshëm. Ju faleminderit të gjithëve juve që ishit pjesëmarrës në këtë promovim. Ju të ftoj në fjalën e tij prefektin e Qarkut dhe shkrimtarin zotin Odis Sekota. Është një simbioz shumë e bukur që dita e monumenteve përkoj me promovimin e një botimi të Vladimir Qiriaqit, sepse pas parimit të enve komunikuese, të dy këto dit, dita e Ladit dhe dita e monumenteve, kanë ushqyer ndër vite njëri tjetrin, i kanë dhënë dhe kanë marrë nga njëri tjetri. Unë jam bashkohës me Ladi Qiriaqin dhe sigurisht që
kam shumë emocione dhe kam vështirë të them shumë gjëra për Ladin, pasi me Ladin kam qenë që në kopësht dhe gjithë jetën. Por dje më ndodhi një gjë shumë interesante. Një miku im i huaj më pyeti përse rozetat e tavaneve në Gjirokastër janë gjashkëndshe. Dhe më zuri pak ngusht. I thash do të kthej përgjigje pas pak. Mora disa njerëz të cilët besoja se dinin këtë gjë, ata nuk e dinin. Dhe thash me vete, po të ishte Ladi, Ladi do të jepte me njëherë një shpjegim. Që është një ornament që vjen nga koha bizantine, por ka të bëj dhe me dy shpërnguljet hebraike që ka ndodhur në rajonin tonë. E thash këtë për një argument tjetër, sepse sot bota është ndarë në dy pjesë dhe po të shikojmë ka një shtyrje ose një indiferencë ndaj muzeumeve dhe ndaj bibliotekave dhe po merë përparësi bota e spektaklit. Në fakt, biblioteka dhe muzeumet janë kujtesa dhe imagjinata, janë kërkimi shkencor, janë dije ashteruse e kështu me radhë. Nërsa bota e spektaklit është një gjë krejt tjetër, që i shuan pufit dhe i bën të gjithë të barabartë. Ladi ishte te kjo e para, te bota e dijes, te bota e kujtesës dhe te bota e bibliotekës e dijes shteruse. Unë sot tani më dhanë librin, sepse nëse do të kisha dhe kështë e lexuar sa ditë më parë, do të flisa dhe konkretisht. Por unë kam pasur fatin të bashkëpunoj me Ladin, për shkak dhe të pozicioneve zyrtare që kam pasur, kam qenë për një kohë gjatë nën kryetar bashkie, kam punuar shumë për Gjirokastër në UNESCO, hartoja progres raportet të Gjirokastës në UNESCO, dhe sigurisht që Qiriaqi ishte një pikë e rëndësishme referimi për gjithë këtë së bashku me shumë nga njerëzit që janë këtu, arkitektë nderuar, inxhinierë kështu me radhë, por Ladi ishte gjithmonë një pikë e pagabueshme referimi për çdo argument që ne paraqisnim për Gjirokastër në UNESCO. Dhe ndaj thash që në fillim që të dy datat, dhe dita e monumenteve dhe dita e promovimit të librit të Ladit, janë një simbioz gati organike, gati të mrekullueshme, janë si toka me ujin. Kështu që ky kujtim është një kujtim që nuk i bën nder Ladit, në këtë rast i bën nder qytetit Gjirokastër, na bën nder ne të gjithëve, sepse ne do duhet që të promovojmë dhe të shënjojmë fort pikërisht këto figura intelektuale që janë pika referimi për qytetërimin Gjirokastrit. Edhe një herë faleminderit që më ftuat në këtë takim. Më lejoni në këtë moment të ftoj drejtorin e drejtorisë së turizmit, trashëgimisë dhe sporteve, zotin Blerim Kore. Ju falenderoj që keni ardhur të gjithëve. Drejtoria e Turizmit dhe Trashëgimisë Kulturore në Bashkinë e Gjirokastër se ndjente obligim organizimin e një aktiviteti për ditën e sotme, aq më tepër siç është dita ndërkombëtare e monumenteve të kulturës. Kemi këtu parasysh që Bashkia e Gjirokastër përfshin një sër monumentesh kulture, kategori e parë dhe kategori e dytë, të cilat janë jo vetëm vlera të rëndësishme historike dhe arkitektonike, por me stadin aktual të zhvillimit të turizmit janë dhe vlera të rëndësishme dhe qendra për mbështetjen e zhvillimit të turizmit, për nxitjen e tij dhe për tërheqjen e vizitorëve vendas të huaj. Unë do falenderoja drejtuesit e Bashkisë së Gjirokastrës, të cilët mbështeten këtë iniciativë të ndërmarrë nga drejtoria që ne përfaqësojmë, pra drejtoria që unë përfaqësoj në bashkëpunim me Universitetin e Gjirokastrës dhe Unionin e Gazetarëve. Aq më tepër do më thonë se bëhet kjo ditë kur kemi parasysh që të gjithë së bashku promovojmë librin e mikut tonë të përbashkët, të ndirit Vladimir Qiriaqi, Lukina e Drinosit. Do doja që për Ladin më shumë se si studius arkeolog të gjithë të flisim gjithë si bashkëkohës ti, të flisnim gjithë si shok të tij, pasi e konsideroj veten me fat që e kemi njohur këtë njerëz pavarësisht se u largua nga jeta shpejt. Ladi, siç e dimë gjithë, ishte një studius, një arkeolog me vlera, un kam bashkëpunuar me të si gazetar, ka lënë një gjurmë të rëndësishme në media në Gjirokastrit, aq më tepër për sa i përket promovimit të vlerave të trashëgimisë kulturore, qytetërimeve dhe veçanërisht banesave karakteristike të qytetërimit në Luginë e Drinosit. Un kam një fakt domethënë për të në vitin 2004 ku përgatitej dosja e Gjirokastrës, ai ishte drejtori rajonal i monumenteve të kulturës dhe kuptohet që Gjirokastra në atë periudhë vlonte nga ideja që do arrinte dot lobimi, nëse do themi këtu i specialistëve të monumenteve të kulturës mbështetur nga media dhe komuniteti i Gjirokastrit të dorëzonte në kohë dosjen për UNESCO. Dhe un i them Ladi, ti ke një lloj përgjegjësie, dhe nëse nuk e dorëzojmë dosjen në kohë, atëherë ti do kesh një lloj ballafaqimi me median.
absolutisht blerim, tha unë gazetarët i kam pjesë të rëndësishme të punësime, kuptohet që jo vetëm ballafaqim negativ nuk do kemi, por ne gjithë bashku do jemi kurorëzues të suksesit të përfshirjes së Gjirokastrës në UNESCO. Dhe me të vërtetë ashtu ndodhi. Gjirokastra u bë pjesë e UNESCO-s, një kontribut të rëndësishëm në këtë mes ka amiku joni përbashkët Vladimir Shivjaqi. Besoj ata që do ta marrin fjalën më pas do ta plotësojnë më tej mozaikun e figurës dhe kontributit të tij për vlerat e trashëgimisë kulturore në Gjirokastër. Ju falenderoj edhe një herë që u bë pjesë e këtij aktiviteti. Ftoj në fjalën e tij mikun dhe arkitektin zotin Reshat Gega. Përshëndetje të gjithëve dhe një falënderim të veçantë atyre që organizuan këtë takim, i cili gjithashtu përkon edhe me ditën e monumenteve të kulturës, trashëgimisë kulturore. Është një ditë me të vërtetë e veçantë, për sa kohë që flasim për një njerëz që është akoma më i veçantë për qytetin e Gjirokastrës, për trashëgiminë kulturore, për historinë e këtij qyteti dhe kësaj zone. Kam pas rastin ta njoh Vladimirin, Ladin, që herët që para viteve 90, kuptohet në fushën e përbashkët, po e quhet të studimeve dhe të realizimeve ose të punëve në arkeologji, ishte akoma më e lidhur miqësia jonë ose shoqëria jonë, jo vetëm nga ana të themi profesionale, po edhe nga ajo institucionale. Në periudhën kur ai ka qenë drejtori institutit i drejtorisë monumenteve këtu në Gjirokastër, ishte e veçantë bashkëpunimi me të, ishte një nga personat që në mënyrë tepër të dukshme ishte domethënë transparent i sinqert dhe i përkushtuar ndaj çdo gjë ose ndaj çdo problemi dhe projekti që ne kishim të bashkë. Kuptohet që humbja për qytetin e Gjirokastrës nga pikpamja e resurseve dhe aseteve intelektuale që ka është e ndjeshme, është nga më të veçantët personi i cili është marrë me historinë edhe zhvillimin e trashëgimisë kulturore në këtë zonë. Veçanërisht duket kjo në librin që ne sapo e promovojmë. Unë do të thoshe që libri është pjesa më e përmbledhur e aktivitetit dhe atyre planeve që ai ka pas, sepse në qofë se do shohim për çdo objekt ku ai e ka marrë në trajtesë, ku e ka prekur edhe ku e ka zhvilluar, po themi analizuar të, mund të bëhet një libër i tërë, në ka që pasur dhe ka që ndjeshur është gjithë informacioni që a i jep në përmjet këti libëri. Gjë e veçantë në këtë libër, ose në këtë produkt intelektual profesional të ti, është se nuk ka bërë, është mbështetur në studimet paraprake, ose të pararendëse të luginës së Drinjosit, që është me të vërtet ashtu si që tha më parë, që është një nga resurset më të mëdha në shkallë vendi, jo vetëm në këtë zonë, e që ka influencuar, kuptohet, në gjithë historinë e zhvillimit të arealit, po themi, Ilir dhe Pirot. Ai jo vetëm është mbështetur ke studimet paraprake, por ndërkohë ka bërë zhvillim të mëtejshëm dhe më thelluar të gjithë atyre që janë prekur, po themi, qendrave arkeologjike dhe qyteteve të asaj periudhe, zhvillimit historik të qytetit dhe natyrës historike të tyre, po themi, të karakterit i cili përkon me zhvillimet e periudës e epirit, por e dason, po themi, dhe nga areali rrotull përtej jonian e kështu me radhë. Është aq e gjerë tematika me cilën ai ka ezauruar, sa që edhe ai vetë në fund fare thotë që një etapë tjetër do jetë ajo e cila do të thelloj akoma më shumë, do zgjeroj akoma më shumë gjithë këto kërkime dhe studime që ai ka bërë. Është shumë interesant mënyra se si i jep ai po themi duke filluar që nga Pepeli, domethënë nga origjina e fillimit të formimit të qytetit në këtë zonë deri ke Adrianopoli ku e mbyll po themi gjithë ciklin e revistës ose të rishikimit të zhvillimit të qytetit. Është interesante sepse pjesa më e madhe e lëndës që vjen është e mbështetur jo thjesht në të dhënat historike, të cilat dikush mund t'i bënte edhe nga Tirana, mund t'i bënte edhe nga jashtë këtij vendi, por nga ajo që ai prekte nga realist, materialist në objekt, duke mbështetur gjithë kërkimin e tij me ekspedita dhe me kërkime konkrete në objekt.
kjo është pjesa më me vlerë dhe më me po themi me rëndësi edhe për në atë që quhet po themi bagazh historik I këtij qyteti. Ka shumë gjëra për të thënë, qoftë për librin ashtu siç u tha nga para arsën para forcit, ka shumë gjëra për të thënë edhe për figurën e Eladit. Është e vështirë që ti themi të gjitha këtu ti ta prezantoj. Për mua ai ka qenë një nga miqtë e shokët e mirë, shumë I sinqert, shumë I afër dhe I përkushtuar gjatë gjithë kohës ndaj trashëgimisë kulturore dhe dashurisë që kishte ai për historinë dhe për qytetin e Gjirokastrës. Dëria me Eladin ishte një kënaqësi e veçantë sepse ai kishte gjithë kohën jo vetëm kuriozitetin, po edhe arsyetimet që jepte për të jo vetëm për atë që tham arkeologjinë në përgjithësi, por edhe për vetë qytetin e Gjirokastrës. Edhe aty gjeje gjëra shumë e vlerë, po themi idera shumë e vlerë dhe mendime jashtëzakonisht të mira për mënyrën se si është ndërtuar qyteti I Gjirokastrës, si është zhvilluar e të tjera të tjera me këto janë diskutime që mund të vazhdojnë edhe më tutje. Një falënderim të madh po e përsërisë dhe një herë për ata që kanë organizuar këtë takim dhe shpresojmë që ndofta më tutje do ketë edhe një botim tjetër qofse ka materiale për Ladin. Ju falënderoj. Do të ftojmë një tjetër mik të ti, në fakt do të jetë profesori, Zoti Ilir Gjibali. Në radhë parë duhet të falenderoj të dy institucionet që kanë ndërmarrë këtë veprimtari kaq të bukur, që dedikohet jo vetëm trashëgimisë kulturore, po edhe veprimtarisë Vladimir Hiriakit, që ishte një bashkëpunëtor edhe Joni I Institutit të Arkeologjisë në Tiranë. Edhe unë vetë njohjen me Ladin e kam në përmjet arkeologjisë, në përmjet kërkimeve arkeologjike. Ndoshta mund kishim patur një mundësi tjetër njohje që linde nga origjina tonë përbashkët, por në fakt ka ardhur vetëm atëherë kur Ladi u bë antar I Institutit për rrethin e Gjirokastrës dhe të Tepilenës. Ajo që të bënde përshtypje tek figura e Ladit ishte se ishte një njeri me horizont të gjërë, do më thënë kulturor, po edhe shkencor, që nuk kuptohesh në komunikim direkt ose me komunikim e partë ti, sepse i prezentohet në mënyrë kaq natyrshme sa që dukeshin si gjëra shumë të thjeshta. Por ty brenda kishte informacion, kishte njohuri, kishte vizion edhe për interpretimin e fakteve. Te libri janë dhe në mënyrë telegrafike, për mendimin tim, ato që studime dhe kërkime që ka bërë Ladi në këtë zonë, jo vetëm Gjirokastër, por edhe në zonën më gjërë, Tepilene dhe zonën Përmetit. Ishte në radhë parë njeri me zëmër shumë të madhe, shumë I dashur edhe I respektuar, sa që të gjithë, do më thënë, profesorët e arkeologjisë, duke filluar nga Dimosten Budine, që ishte më I vjetri, apo Neri Tanceka, apo Don Bache, Musafer Korkuti, e tjerë, të gjithë, po të vinin në Gjirokastër, do të kërkonin shoqërimin e Ladit, sepse ishte vërtet ndime madhe për ta, kishte një njohje të jashtëzakonshme për teritorin. Në të tëra pikpamjet, arkeologjia sigurisht që ka specifikat e veta, është prehistori, është antikitet, është mesjet, por Ladi I zotronte të tre informacionet. Edhe libri e reflekton këtë. Fillon me prehistorin, vazhdon me jetën qytetare në zonën e Gjirokastrës dhe vazhdon me periudhën e modhonshme atë të antikitetit vonë dhe mesjetës. Kështu që kontributi është I jashtëzakonshëm për zonën e Gjirokastrës. Është informacion I mirëfit shkencor, por si thuash I koncentruar, I dhënë në mënyrën e më të koncentruar të mundshme, domethënë. Por informacioni që kishte Ladi ishte I barabartë me disa vullime. Prandaj nga që e di që ka material interesant në
në punën e ti, në besojnë në shtëpi, do të ishte mirë që të interesoheshi jo vetëm në arkeologi, po edhe në fushën e etnografisë, kishte një origo gjatë thella për teritorin, për Gjirokastrën edhe më gjërë. Kështu që mund të gjeni dritë me botimit edhe punimet tjera që lidhen jo vetëm me arkeologjin, po edhe me etnografin. Nuk është e vështirë të flasësh për Ladin tani, edhe sidomos brezi im, kur na ka ikur kaq shpejt, sepse mendonim që un kur nuk më shkonte në mendje që do vinte kjo ditë që të flisnim për Ladin, që ishte miri se ne, edhe ishte me plot vitalitet edhe kishte plane të mëdha, edhe bashkë kishim biseduar për të zjeruar ato punimet e tij edhe për t'i paraqitur në botime e ardhshme që ai nuk arriti dot t'i plotësonte. Por besoj me interesimin e familjes, por edhe të studiusve këtu në Gjirokastër, mund të bëhet e mundur që të botohen të gjitha ato shënime dhe studime që ka bërë Ladin gjitha këto fusha. Ju falenderoj shumë për edhe për ftesën, edhe për organizimin. Është një shembull model që ja blen, domethënë të bashkosh të tilla ditë të rëndësishme kulturore edhe me aktivitetin konkret të studiusve nga zona, si që është Gjirokastra. Faleminderit. Do të vi në këto momente kryetari i Unionit Gazetarve, zoti Ilir Luri, me fjalën e tij. Përshëndetje të gjithëve. Gëzuar 18 prillin, ditën ndërkombëtare të monumenteve dhe vendbanimeve historike. Ky shturimi që i shkon kësaj dite të shënuar, e cila vendos në fokus përpjekjet tona të përbashkëta në mbrojtje të monumenteve të kulturës dhe historisë, të cilat janë sot një nga pasuritë më të rëndësishme që ka qyteti ynë dhe rajoni jugor në drejtim të mbarvajtjes ekonomike. Festimi kësaj dite ka hyrë në të zakonshmen e saj, dhe kjo traditë përkon sot me festimin e saj 40 vjeçar. Por nuk është thjesht për vjetori 40 i kësaj dite që e bën atë të veçantë. Të veçantë e bën promovimi i këtij libri, i cili sado modest në dukje, i ka munguar literaturës sonë arkeologjike dhe historike. Për ceremoninë e këtij momenti ishin të përshtatshme të 18 monumente dhe vendbanimet historike që autori i trajton në librin e tij, por ne zgjodhëm shtëpinë e Zekatëve si monumentin më të rëndësishëm që banorët ideuan dhe realizuan pas daljes së tyre nga Kështilla. Ladi pati fatin e mirë të jetonte pranë monumentit kryesor të Gjirokastrës, Kalas. Është kjo arsyeja pse shpesh mendoj se kjo pjesë e fëmijës e lidhi atë në mënyrë të pasgjithshme me monumentet. Unë se kam ditur që miku ynë e kishte projektuar librin e tij, por shpesh herë i thoshja: "Ka ardhur momenti që të shkruash diçka." Ladi mjaftoi me shprehjen: "Kemi kohë." I vetmi ngushëllim që kemi sot është që ai pati kohë ta shkruan dhe këtë liber, pavarësisht se nuk ja doli të shite botimin e ti. Ka qenë vllajti Fredi që më vuri në dieni për të gjithë, që atëherë gjithmonë ka menduar se puna e ti kërkimore duhet botohet. Dikush mund të thotë se është shkruar shumë për monumentet apo vendbanimet historike. Por unë do të pohoja se pavarësisht kësaj, askush nuk i ka trajtuar në këtë formë rrugëtimi 18 monumente dhe vendbanime historike që përmban ky botim. Autori pohon se në artën arkeologjike të plotësuar prej tij, 10 site arkeologjike janë të zbuluara gjatë punës së tij vëzhguese e kërkuese. Modestia që shoqëroi në jetë vjet edhe në titullin që ai zgjodhi për librin e tij, Lugina e Drinos. Kur dikush tjetër nuk do ta fshihte sensacionin, por do ta titullonte 10 vendbanime të reja antike në Luginën e Drinos. Nga ana tjetër, askush nuk i ka shkelur ato përmes ekspeditave arkeologjike në të cilat ai mori pjesë nga viti 86-87. Kjo e ktheu Ladin në profesionistin më të spikatur të kësaj pushe jo vetëm në rajonin jugor. Ai mbeti një nga zërat më kompetent dhe original për problematikat që lidheshin me historinë e trajtimin e monumenteve. Duke qenë i hapur dhe i papërtuar, ai u kthye shpejt një nga miqtë më të mirë të mediave dhe gazetarëve. Ishte nga të rallët që ngriti me shqetësim deformimin masiv të arkitekturës së banesës gjirokastrite. Po të ishte dëgjuar, sigurisht që qyteti dhe ardhmja e tij turistike do të kishte fituar dhe më shumë. Ishte zëri i tij që frenoi shkatrimin e Kalas së Shëndriadës. Jeta na ka vërtetuar se jo gjithmonë dhe jo të gjithë duan të vërtetën. Madje më kujtohet një nga mënyrat e sugjeruara të artikulimit të saj: "Të kam thënë të mos gënjesh, por jo të thuash të vërtetën vend e pavend." Nuk është i panjohur pohimi se vërteta ka marrë në qafë më shumë se sa mashtrimi.
Kjo ka ndodhur edhe me mikun ton, në disa raste, ku dy më të spikatorit lidhen me botimin e guidës parë turistike të Gjirokastrës pas viteve 90 dhe me ngritjen e zërit për ndërtimet e palishme në qytet. Jural ka menduar se abandonimi apo braktisja e këtij intelektuali në disa raste kishte lidhje me zotësinë e tij profesionale dhe kurajin qytetar. Kjo është arsyeja që pushtetet e kohës nuk i dhanë atij vendin e merituar, përkundrazi një periudhë e përndoqën dhe më pas e lanë edhe pa punë. Botimi i këtij libri vjen si rezultati bashkëpunimit të Unionit të Gazetarëve dhe Universitetit e Qerem Çabej, por dhe me mbështetjen e Bashkisë Gjirokastër dhe veçanërisht zotit Berim Kore. Në fakt po bëshin përpjekje paralele nga anë familjarëve dhe Unionit, por një takim i rastishëm me vllahën Eladit Fredin i qartësoi gjërat për të konkluduar në botimin që kemi sot në dorë. Shtypja e librit Dugina e Drinosit përfundoi në dhjetor të 2021-shit, duke përkuar me synimin që kishim ne, që ai të botoi në kuadër të 60 vjetorit të lindjes dhe 5 vjetorit të vdekjes së autorit të tij. Por promovimi i sotmi e librit të tjera vlera, në një ditë si kjo sotmi atë kesh një libër që trajton kaq gjerësisht monumentet dhe vendbanimet historike, është një fat i madh. Në mungesë të autorit ne duhet falenderojmë sot familjarët e tij që na dhanë të drejtën për ta botuar atë. Personalisht Ladit i detyrohem që me mënyrat e tij ditët e nxisit e kun këshërin ndaj monumenteve. Po kujtoj se urrë në ujësjellësit bilagjin Dunavat e kam njohur si monument prej tij. Koha kalon dhe unë gjithmonë me shumë bindem sa ishte një misionari, pasurisë sonë arkeologjike dhe sa ishte gjallë, për mes intervistave, ekspeditave, vizitave dhe kujdimeve të ndryshme e injektoj dashurin e përkujdesjen për to tek mit gazetarët dhe studentët. Gjerasim i këtë qase të shprej ke qartin, që nuk mundën të fiksojmë prej ti një model kujdimi në parkun arkeologjik të Antigones, Adrianopolit e në veçantit e Gjirokastrës. Duket si sa jes, por shkretë e vërtet që para vetëm disa ditësh, një mika ime kur po e njoftoja për zhvillim në këti aktiviteti me pohoj plot kënari. Mua për Gjirokastrën më ka njohur Ladi, më ka gujduar Ladi. Mungesa e ti ishte evidente në ditët që jetojmë. Jam i sigur që ai do të na kishtë dhënë një tablo të qartë të pazarit të qytetit pas fragmenteve dhe gjurmëve që dolën në dritë në investimin e fundit në të. Ashtu si që jam i sigur që do të kishtë trajtuar me profesionalizëm e dhe ridalje në dritë të pusit më të vjetër të vendosur në sheshin e Çerçizit, rreth të cilit mund të trajtoj e gjithë drama e mungesës shekullore të ujit dikur në Gjirokastër. Por ajo që nxjerr më në pa mungesën e tij, është sigurisht hartimi i detajuar i platformës për ngritjen e Muzeut Arkeologjik të Ruginës së Drinës. Kjo besoj do të jetë sfida më e afërt e sektorit të trashëgimisë pranë Bashkisë Gjirokastër. Sfidë do të fitohet lehtësisht, pandej këtij botimi modest në dukje, por shumë sfidonjës në përmbajtje. Misioni miku ton, në vlerësimin e kësaj pasurie të trashëguar, do të vijoj këtë etutje përmes ti libri, i cili i jep jetë, jo vetëm jetës së dikushme në luginën e Drinosit, por dhe vetë autorit të ndarë kaq shpejt prej nesh. Gëzuar, ditër ndërkombëtare të monumenteve dhe vendbanimeve historike, i paruar kontributi arkeologut dhe pedagogut Vladimir Hiriaqi. Po të në këtë momente, familjarët, fjallën e tyre, tërë ju falenderoj për pjesëmarrjen. Ma nuk unë ngellet i tjetër përveç falenderimeve të falenderoj bashkin, unionin e gazetarve, si shta dhe i liri letë gjithë shumë i të dashër për ta, Universitetin e Qerim Çabej, Odisen, po i them o disës, po i them perfekti. Po në veçanti do e të falendoroja Ilirin. Ilirin do e një bashkë udhëtar i Ladit që në fëmijëni e deri në fund jetës së tij. Një njeri që është munduar gjatë gjithë këtyre viteve që të nxjerrin në pa punën e bërë shumë vjeçare, me Lati, me gjithë se nuk ishte i profesionit, në bisedat me Ilirin shikoj një infektim, e kështë infektuar me arkeologjin, me historin, me monumentet, po kjo infekcion i zhvilluar në atë masë sa unë kam besim shumë, dhe do mundojmë të bëj maksimalin që me Ilirin të hedhim dhe një hap tjetër, sa do i vogël tjetër. Së më gëllë gjithë tjetër veç është të falenderoj gjithëve për pjesëmarrjen. Falenderoj profesorit Ilirit,
Jo munduam nga Tirana me gjithë se mos.